me cekë në... A keni pos në e ras me ujë, për shambull që keni nëzirë nga ujë, në e kështë që ka pos në e fatkesi në ujë, për shambull, ka keni pos në e rast e ta? Jetoni ka pos në e rast. Po, kemi pos në dhe raste. Në 2001, me lësa duket, ka qenë 16 veqar dhe një 14 veqar. Vitimat nga ujë, mu më kanë dokur prej matë fështireve. Eshtë pak ma rami pos e tjera vitimat. A kam vdek ata, a kanë arritë në shkutim? Kam vdek. Ku kanë ndodhë rosti? Njëri në fshatin Greme, ndërsa tjetër në fshatin Zlatar. Ka rame nëjë pësit me nëjë bënon apo kështë? Jo, fshatin Zlatar ka qenë një pësit, pës i malë, i hapur me bagerë, edhe është mbredhë rrujë. Me grupë e ujë, po. Ka qenë e thelësia malë, edhe kanë hirë 3.000 për mëllo, edhe njëri për pasoj kanë ndërë dhe jetë. Në kam ndërë të dalë. Në rosti tjetër? Rosti tjetër ka qenë fshatin Greme. Aty ka qenë një farë rëgullumë në diçka një farë grupe me beton dhe nuk di të rrasi si ka ndohë, si ka mund në hijaj aty, por kur kemi shkuar në abët ka qenë i fundosën në fund të ujtë dhe ka qenë i vdekur. Unë i kësha falendru shumë që keni gjithë ku e sonë të mendo me neve se unë e di që dhe me thonë ju keni lonë diçka keshë për me orë të na. Unë i falendru shumë që keni gjithë ku në dhe mundësit me qenë sonë të prezent. Komandant, falimderit shumë, jetan, falimderit shumë. Shumë falimderit të ndërruar. Êshtë knatësia junja? Për fundë nëse keni ne mesaj. Po për mesaj gjivit, emisioni ke krejt mesaj vete. Falimderit se gjitha të brenga që i patëm dhe pak i shpallosëm këto. Kur njëri shpallosë di shka vitet edhe ndjetë më i relaksumë. E vërtit. Ndjetë pak më vëmë se dikush për të merë për basë, për të ndëgjoni gazetarë, për të ndëgjoni këngëtarë, për të ndëgjoni opinioni. Kështu që edhe kjo emision i sotit ka qenë një emision edukativ, që realisht mi vedisu njëzë mëna fundima. Më shpesim që gjitha ta që e kam po të pak të një mësu me disa dhe me thonë sfida që si me për bolë gjatë jetës, për shumë me fatkisin, me infortin, me gjitha të që i spiko jetu një, po edhe ju, komandant. Unë këte institucionet tuna që të merë cërë zëshmeni, ta kryu një herë për gjithmon punën tunë. Dhe i kësha lukë që të tarët të mos ndezin zjarë. Sepse edhe për shkatrojnë natyren, edhe për rëzikojnë të mirat materialit të njëzve. Sigurisht. Dore të gjitje, falimderit shumë. Komandant, falimderit shumë. Falimderit dhe për juve, falimderit shumë. Falimderit Gens. Falimderit gjithë juve që ishit prane shumë zjafik sa ferizojt. Dore të gjitje edhe njerë për vejti. Për fund, jalon me mbyllë Gensit me Nikong edhe falimderit shumë. Shumë falimderit. Kuru këtheva, o prej gurbetit, vashën time, shkova të tako. Më tha, nana, e sa i djalloj shkete, ajo nuse, tjetër fis po shko. Kujtja, grushit, o te pojata, vashën time, që po vin me ma. Të qenga, qokut, të jetës që patam, për të cili, do të hyjan zjarë. E nusën s'dua, ta takoj, kam frikë lotët, më trazojnë, e ndroj në për qafim, s'po duron ky shpirtim, di që flakon shpirtim. Ku shemban në dur pajrakun, zemrën sija, helmoj gjaku, trazoj vasha me shokun ti, s'mbeti tjetër, veç rakia, veç rakia, o miku i. Nusën zdua, ta takoj, kam frikë lotët, më trazojnë, e ndroj në për shafi, s'po duron
ky shpirti im di qu flako shpirti e ku shemban në dorë pajrakun zemrësia helmoj i shakun trazdoj basha me shokun ti zbetit jetën veç rakia veç rakia o miku im.